jemi rikthyer sërish, do ta mbyllim transmetimin sot me atë çfarë e nisëm, me lajme që vijnë nga Luksemburgu, Shqipëria u në tryezën e dytë ndërqeveritare, u çelën kapitujt e parë, por për mësuar më shumë tashmë, kam kënaqësinë të kem ministrin e shtetit për administratën publike dhe antikorrupsionin, zonjën Adeja Pirdeni. Zonja ministre, faleminderit që u bashkuat në Euronews Albania, a di që është një ditë shumë intensive me takime të shumta aty në Luksemburg. Në radhë parë, çfarë do thotë kjo ditë për ju, le themi për qeverinë shqiptare, por dhe për shqiptarët? Përshëndetje Fimi, faleminderit për këtë lidhje direkte. Përshëndetje gjithë nga Luksemburgu. Në fakt është realisht një ditë historike për Shqipërinë dhe për gjithë rrugëtimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sikurse ju e dini, ne sot hapëm zyrtarisht grup kapitujt e parë të negociatave. Janë ato grup kapitujt të cilat përmbajnë në fakt tematikat kryesore të zhvillimit dhe shtetëpërmimit të vendit, duke filluar që nga shteti i drejtës, që lidhen gushtësisht me natyrisht zhvillimin e reformës drejtësie, zhvillimin e fushave të cilat janë me interes veçantë për negociatat për fshirjes këtu, luftën e korrupsionit, krimin organizuar, vizat, migracioni, ashtu sikurse dhe fusha të tjera me rëndësi të veçantë, për fshirje këtu sikurse janë statistikat, prokurimet publike, kontrolli financiar e kështu me radhë. Në fakt, ky është klasteri ose le të themi grup kapitulli i cili hapet i pari dhe mbyllet i fundit. Po. Pikërisht për shkak të rëndësisë që mbartin të gjitha këto tematika për gjatë gjithë rrugëtimit të negociatave. Do dua të theksoj që i gjithë ky proces në fakt është rezultat i një pune të jashtëzakonshme të bërë dhe do ta theksoj këtu jo vetëm nga qeveria shqiptare, është një proces vërtet i drejtuar nga qeveria shqiptare, por kanë qenë një mori aktorësh shtetëror dhe jo shtetëror, të cilët kanë ndikuar në drejtpërdrejt përmes punës tyre, përmes kontributit tyre që ne sot ta hapim këtë grup kapitull të parë të negociatave. Ndaj do dua që përfitoj nga rasti, nga kjo lidhje drejtpërdrejt, të shtrinj në fakt një fjalë falënderimi për të gjithë kolegët të cilët kanë punuar pareshtur në rast të parë për të hartuar tre udhëfyesit, dokumentet të cilët në fakt kanë qenë, dy prej tyre kanë qenë dhe piketat hapse të grup kapitullit, sikurse është udhëfyesi për shtetin e drejtës dhe udhëfyesi për reformën e administratën publike. Të dy këto dokumente kanë qenë produkt i një pune të përbashkët të gjitha institucioneve, janë konsultuar gjithsesi dhe me shoqërinë civile dhe kanë qenë ata të cilët kanë hapur në fakt të fazë të re të negociatave për Shqipërinë, të fazë për cilën natyrisht puna do të vijojë me shumë intensitet. Këtu dua ndalem, zonja ministre, këtu dua ndalem fakt te kjo fazë, se nga shumë kush thuhet me drejtë, okay, është ditë për të duhet festojmë, por okay, mund festoni, feston qeveria apo dyshim, por puna e vërtet nis tani, besoj apo jo. Tu bijem dakord, sepse janë ato kapitujt ju me drejtë thatë janë hapen të parët, po mbyllen të fundit. Dhe çfarë ndodh tani realisht? Nëse mund ta themi në gjuhën më thjesht, zonja ministre, çfarë ndodh tani me gjithë ata që merren me përqasjen dhe përafrimin e legjislacionit shqiptar me atë të Bashkimit Evropian? Çfarë ndodh? Natyrisht që kjo është një ditë e gëzuar vetëm për qeverinë. Është një ditë e gëzuar për gjithë shqiptarët, pikërisht duke pasur parasysh se ky i gjithë ky proces, i gjithë ky rrugtim ka nisur kohë më parë dhe ka marrë tashmë një tjetër ritëm, edhe falë në fakt në mbështetjes të partnerëve tanë, duke filluar që nga të gjithë vendet anëtare të BE-s, nga presidenca hungare dhe tila e pati këtë një nga prioritetet e saj, si dhe gjithashtu nga duhet përmend këtu në ratë parë punë jashtëzakonshme të Komisionit Evropian, komisioneri Verheli, për të shtyrë këtë proces përpara. Natyrisht, sikur se besoj, bijem dakord me gjithë, natyrisht ky është një moment historik, por që na mbush dhe më shumë përgjegjësi. Me përgjegjësi për gjithë rrugtimin që kemi përpara. Natyrisht rrugtimi përpara nuk është as pak i lehtë, por duke pasur parasysh momentumin që kemi krijuar, që me procesin screening, angazhimin maksimal të gjitha strukturave tona shtetërore në të gjitha nivelet, në fakt ka qenë një test shumë i mirë për gjithë ne, që besoj që na mbush gjithashtu me shumë shpresë dhe me shumë bindje që do të dalim edhe në fazat e tjera të tashme negociatave. Okej, zonja ministre, se di që keni një takim dhe kam vetëm një pyetje fundi nga kapitulli që hapën sot. Ku mund ta themi ku jemi më mirë dhe ku jemi jo keq? Jo aq mirë sa duhet, mund t'i ndajmë këto dy fusha nëse mund t'i thoni. Fakti që ne kemi hapur sot kapitujt, nuk kupton që kemi përmbushur një pjesë të mirë të kriterëve për të avancuar me negociatat. Okay. Do të thotë që puna jonë në fakt ka nisur kohë më parë,
Do doja të theksoj aktu që kali ynë i betejës në këtë grup kapitull ka qenë padyshim reforma, reforma drejtësi. Po, okay, tu bjem dakord. Po, ka qenë të gjitha rezultatet e ardhura të kësaj reforme, rezultatet në drejtim të strukturave institucionale të gritura, në drejtim të krijimit të një historiku tashmë solid dhe të hetimit të krimit organizuar të korrupsionit, të cilët kanë krijuar bindjen jo vetëm të komisionit, por edhe të vendeve anëtare që Shqipëria është në një rrugë të drejtë, dhe kjo rrugë e drejtë duhet mbajtur po ashtu dhe përgjatë gjithë procesit negocialeve. Kapitulli ku nuk kemi as mirë, nuk kemi jo si jo jo keq, nuk po bërdoj fjalën keq, ku na duhet më shumë punë se reforma në drejtësi, se tek drejtësia. Ku na duhet më shumë te prokurimet, tek nuk e di tek financat, ku mendoni që duhet më shumë punë? Sikur se besoj ju e dini, ndoshta për të bërë një paralele me vendet e tjera të Ballkanit perëndimor që janë në këtë proces, sikur se është Malizi dhe Serbia të cilat e kanë nisur këtë proces kohë më parë, dy mbeten kapitullet më sfidues për gjatë gjithë procesit negociatave. Është kapitulli 23, gjyqësorë dhe drejtat themelore, si dhe kapitulli 24, drejtësi, liri dhe siguri, që i përmban nën kapitull të lidhur me krimin organizuar, me luftën kundër pasimit parave, migracionin, viza e kështu me radhë. Pra, do duhet të theksoj që këto do të mbeten për gjatë gjithë negociatave kapitull të cilët për të cilët do duhet të dëshmojmë progres të vazhdueshëm, progres i cili, sikurse ju e dini, është në lupën shumë vigjilente të komisionit për gjatë gjithë filmtimit. E ku do të thojë ministrit në fund një mesazh për gjithë klasën politike në Shqipëri? Se ky është ai momenti ku gjithë duhet bërë bashkë, kështu që ju takoni ju të bëni një mesazh për parlamentin, për gjithë deputetët e parlamentit, sepse çdo ligj dhe ju e dini shumë mirë nga aty do kaloj. Kështu që cili është apeli dhe mesazhi juaj? Mesazhi im kryesor në rast zotisht është që tashmë rruga është e shtruar, dhe duhet që të gjithë punojmë së bashku për ta çuar Shqipërinë sikurse në fakt e tha dhe komisioneri Barelli, brënda këti mandatit Komisionit Europian në Bashkinë Europian. Kështu që ky është objektivi jonë, duhet jetë objektivi të gjithëve, për te të gjithë spektrit politik, për të sjellë Shqipërinë afër Bashkimit Europian dhe për të mundësuar që Shqipëria brënda 2030-s të jetë antarë në BE. Zonja Ministre, shumë faleminderit, e vlerësoj shumë që gjithë kohë për që në studion e Euronews, ju uroj një vit sa më të mbarë dhe suksese. Faleminderit shumë.